Si shpjegohet që organizatat për kriminale do eksaktësisht ato që do Amerika, ato që duan Shtetet Bashkuara dhe Bashkimi Evropian, ndërkohë që revolucionarët që po kërkojnë të shpëtojnë Shqipërinë nga kjo band duan diçka tjetër. Për mos thonë se çfarë duan tamam, se mirë është mos ta themi se kemi dhe takim ditë në hënë dhe mos prishim atmosferën. Basi e bëri Fatos Nanon kriminalin më të maf, se këto akuzat i ka dhe copy paste. Doli me të atje dhe tha çfarë ka mundta që ju i merrni seriozisht fjalët e mia, politika kjo është lojë. Kujtoni se do i pranojnë dy tretat? Unë dua shumë t'i pranoj. Jam gati. Ne jemi gati, dy tretat. S'ka problem. Sepse ne nuk duam ta kapim sistemin e drejtësisë. Ne duam ta çlirojmë nga kthetrat që kanë kapur. Dhe që nuk janë kthetrat tona, se ne s'kemi dhe kthetra, me thënë drejtën, se po t'i kishim, disa nuk do ishin parlament, do ishin burg.